Bashkimi Europian nuk ka ndërmarrë sanksione, por ka propozime për një sër masash pas situatës së javëve të fundit në Kosovë. Zëdhënësi si Bashkimit Europian deklaroi të mërkurën në mesditë se vendet anëtare kanë qenë të shqetësuara dhe vazhdojnë të kërkojnë çpërshkallëzimin e situatës në veri të Kosovës. Ka një sër masash apo propozime për një sër masash. Disa për tyre tashmë kanë hyrë në fuqim me njëherë. Disa për tyre janë ende duke u diskutuar dhe vendet antare do t'izbatojnë gradualisht, nëse nuk do t'ketë ndryshim të qasje sa autoriteteve të Kosovës. Spektri është relativisht i gjërë. Më lejonit të sëqaroj një gjë se nuk ka sankcione. Bëheja miraton sankcione si masa kufizuese bazuar në një kuadrë të qartë ligjor të përcaktuar nga shtetet antare pas një procesit e gjatë, pra nuk ka sankcione. Stano ka vlerësuar se plani 5 pikash për situatën i pareqitur nga Kryeministri Kurti gjithashtu nuk mjafton. Zoti Kurti ka dështuar drejta një të depër shkallzoj situatët e ndërë. Letra që a i ka dërguar për e të lartë Borel, ku ka bërë 5 propozime, nuk e adreson problemin kryesor dhe dështon të bëj hapa prapa për ulljen e tensioneve. Pra gjatë ditve dhe javve të fundit ka pasur kontakte shumë intensive të nivelit të lartë me zbashkimit e Europian dhe aleatëve vetan dhe partnerve nga të dyja palët për të gjetur një mënyrë për të kapërcyër për sepse jemi përsëri në një situatë dhe njarjet e ndjeshme kanë treguar dhe vërtetuar se nuk kanë ndryshim. Duke diskutuar masat si të përkoshme dhe përgjigje nda i dështimi të Krye Ministrit Kosovës Albin Kurti për të marrë hapa konkret dhe të me një hershëm për ullin e tensionove në pjesën verjore, zëdhët si bashkimit e Europiana adresoj dhe qëndrimin bizgjedit e mbajtura në Kosovë që u bën piknisje për përshkallzimin e fundit këto zgjedhje, edhe pse po zhvilloheshin brenda kronizës ligjore, ato nuk do të sidhnin as një zgjedhje të qëndrueshme. Ato vetëm sa rritën potencialin që situata të përkejtsohet dhe vërtet fatkejtsisht realiteti e dëshmoj këtë thirje par lejmërimin nga bashkimi Europian dhe ka partneri ynë ndërkomtar. Për këtë arsyë është më se rëndësishme të gjendet zgjidhje qëndrueshme ndruëshme si pas veprimeve të menjëhershme dhe kjo do të, të thot që qeveria Kosovës të depër situatën.